Rasti i Astrid Deharit është rikthyer sërish në vëmendje të opinionit. Kësaj radhe, deputeti i vetëvendosjes Haki Abazi, përmes një konference për media, ka deklaruar se ekzistojnë audio dhe video incizime që sipas tij dëshmojnë se kush i ka zhdukur mostrat e ish aktivistit të vetëvendosjes Astrid Dehari. Instituti i mjekësisë ligjore është i monitoruar 24 orë prej kamerave. Dihet qartë se kush ka hyrë tek frigoriferi dhe ka nxjerrë mostrat të cilat kanë qenë të vendosura nën mostra tjera. Në deklarimin e tij, Abazi mes tjera është ka përmendur edhe disa emra të zyrtarëve të partisë në të cilën bën pjesë edhe ai, e për cilët tha se do të duhej të intervistoheshin nga prokuroria. Dhe nuk besoj që kamerat mund të gënjejnë se çfarë ka ndodhur. Mendoj që prokuroria do të marrë pyetje kryeministrin Kurti, Dejona Mihajlin, Albulena Haxhiun, Nazlije Balaj dhe Flutra Goga Bajrami. Deklaratave të tij u është përgjigjur vetëm ministrja e drejtësisë Albulena Haxhiu, e cila i bëri thirrje prokurorisë që të hetojë këto pretendime të Abazit dhe i njëjti të ftohet si dëshmitar. Sa kam kuptuar për një deklarat dhe një akuzë të tillë, unë kam njoftuar kryeprokurorin e shtetit, zotin Besim Kelmendi, me deklaratat të cilat i kanë marrë natyrisht nga mediat, dhe kam kërkuar që të njoftohet për këtë prokuroria speciale, duke pasur parasysh që këtë rast tashmë po e trajton prokuroria speciale, dhe është jashtëzakonisht e rëndësishme që dëshmitari i rastit në këtë proces të jetë deputeti Haki Abazi, sepse ky rast është jashtëzakonisht i ndjeshëm, ka vëmendjen e opinionit publik dhe secili që ka informacione në raport me zhdukjen e mostrave të Astrid Dehari duhet së pari, para se dalë në konferencë për media dhe të bëj akuzat të tila, të shkojnë në prokurori speciale. Haxhiu po ashtu ka thënë se ishte ajo vetë që e ka lajmruar me njëherë zhdukjen e mostrave të Astrid Deharit, duke shtuar se është e gatshme që të bashkëpunoj me institucionet e drejtësisë që të zbardhet ky rast. Si që e keni parë dhe si që ju kam njoftuar, unë dhe zëvendësi im, zoti Blerim Sallahu, kemi dhënë deklaratat dhe dëshmitë tona për institucionet e drejtësisë, gjithsesi në policinë e Kosovës me urdhër të prokurorisë, për gjitha informacionet që i kemi, sepse si që dini, ky rast është raportuar nga unë me njëherë, sapo jam njoftuar nga drejtoresha e laboratorit të toksikologjisë. Pas deklaratave të deputetit Abazi, Prokuroria Speciale e Kosovës përmes një njoftimi publik ka bërë të ditur se ka dëgjuar me vëmendje deklaratat e deputetit të Kuvendit të Kosovës Haki Abazi, dhënë për media dhe se i njëjti së shpejti do të ftohet për intervistim.